lira bol, bol. Shkuam vitet më të mira. Tjera, për mua jo nuk ka të tjera. Dhe se ti ke si kurena. Ti, ti, ti. E pam këtu edhe këtë përmbledhje të këngëve të Albatritit, i cili është tash në studio. Këtu e postu për ndryshe një fotografi që sa për e bënëm, edhe visori një në Instagramin ton e të vë një sënik, shtu që mundeni me na shkrujt dhe pa tjetër që do të mundohemi t'i lexojmë komentet apo pyetjet e juja. Jeni të mirë kuptushëm, shpresojmë gjejmë mirë kuptim të kjo pjesë, sepse në këtë kohë të shkurt nuk është që kemi mundësi me lexu gjitha. Se po shoh shumë komente, s'ko me shkrujt mu, se s'ko mi lexoni, po, një vjen treni. Yes. Albatrit, mirë se erdhe. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën, vlerëson, Isar. E që shkemi sonte? Mirë shumë. Një si viti ju pësu, në zikë, zdo na të konë në për mbrami, ndryshme. Po, pësa në ndëruar kështë i thonë në juve. Zdo në ndëruar. Mirë se keni ardë sonte. E di që, në fakt, e di me ndune dhe visari që ke qenë për një me shumë i zonën. Gjatë kësaj sezone, sa herë që të ka thirë visari, ke së lua se me nëjë mbramje, ose bile mirë tha ma herët. Ka pos raste, bile. Kile thirë asën, fa, ta është këshë me ka lusë sot e lirëm, e në ca më orë, fa, bile e se që e lë telefonë, e në ca më orë, ta është në anë e gjyëzët një. Bile, ka pos raste, visari, ty lëdzu urimin të në telefonë, visari për shëndet. Qësh ka hitë kjo sezon, qësh po të shkanë? Ke njësë me kënu edhe ndosman, fakt nuk është për viti i parë, po interesante. Edhe ndosma dhe zakonisht ndosma kur këndoj është kërkesa e trive, që ka dhe më thonë në ndosëm, pas orës 12 zakonisht, me kongë të mija, me kongë moderne, edhe populore, normal. Më thonë aja periuda një orë që është edhe me DJ, edhe me mu, ku më kalu shumë mirë, edhe mbramit ndryshme dhe më thonë në për Kosovë, Shqipërinë, Ulqenë. Kur nisën fillim me qëtë pjesën e dasë, mësa ke eksperiencë ma, normal që është pak ma ndryshe, po ti që është e prite prej kuandit tërë? Mbramja me dasë më dalën, sepse dasë ma është edhe ma e gjatë dhe ka përgjithsi shumë atë madhe se sa mbramja, sepse mbramja ka raste që jemi dirin 2 apo 3 këmëtarë. Ndërsa në dasëm shumice në rasteve dhe me thonë, jo me babin, mamin edhe aty dhe me thonë është pak ma ndryshe, sepse janë gjithë familjarë, ndërsa në mbramje në vini është ndryshe, më rini ma shumë. Po. Edhe është shumë ma letë, si sa në përndasme. A është mimi ma i valetë shumë nëse shkonit të tretë kështu pak i. Këm arru me marë bobë një gëllë. A i po merët me pjesën e finanza ma shumë, a? Po. Okej.
A ki mendu me njës prej fillimet me majtë dasmën, prej orës 8, jo mas 12? Po, ka pas të pejat si vjetë, më thamë. Në varët edhe për kërkesave të aty në që e ka ndoshtë? Po, varët edhe sa është i gatshëm Albatrite? Po, për shambull të tirën, thojnë du vetëm ty Albatrit. Me kanë du vetëm të ndoshtë, se me nuk e kam problem. Absolut, për orës 8 dheri në 2 që është ajo rari. Të regëm drita, i ke mësu kongët, a i ke ditë shumicën? Shumicën i kom ditë, kongë ka shumë. Gjdo ditë do me thëmë saj kongë, treja. Ka raste që kur të bin kongë për me këndu, dikush që ka dëshirë me këndu atë kongë që nuk e di, me njerë nesërë nëzire tekstin edhe mësej që me pas për erën tjetër. Mundona do me thëmë maksimalisht edhe mi mësu, edhe mi shkru, që mi apjocu dëshirën krejtë. A ka ndodh me erë me andru tekstin në kongës? Ka ndodh. Ka ndodhë në erë, visarë, për njerëm ka ndodhë për shamu të kënu një kongë të vjetër, pjesa dy të mbupi në moment, trap. Edhe qa bunë? Edhe në atë moment qysh malaj, malt. Edhe të kënu për shamu të kënu, hajde krejt bashkë, edhe mësova për ty. Dhe me thonë ka moment kur të nxerë për ty. Ta shumë kolegë o thoi, falnesh. Jo, për ty në sërëzështë të bunë ashtë më perë, e arrova pjesën e dytë, tash hajde krejt bashkë. Edhe sot, ditën që ata i ngova mire, kënova dhe njera dhe. U barazum. Pas ka kujtu që këj variantë bile. U barazum të një. Hajde, kështu e. Interesant, a përshem dojnë në të sarë, në nga që minë bukër dhe e rrujmë. Nuk e di kujtë mi thona. Hajde, këtë bashkë, kamermona. Kamermona, duhet mi mësu edhe këta pak. Dhe kjo pjesë a pytjeve. Albatrit, tregove që ka kërkesa të ndryshme dhe ka normal të kongë, së ndërshta si kemë të gjukur edhe nuk e dhe ndërshta asë ku shikënda në i herë se ka për një ma shumë kongë. Vjetra që zakonesht e di që i kërkojnë të më shumë. Edhe vetë kur shkojnë në përdozme ose të familjarëve, ose të meqve, e di që gjithë mund të më shumë të janë ata që e ka në e kërkesë që të ditëshme. A të ka ndodhë me pas në një rast t'il që ka insistu dikush që atë shumë për me këndu një kongë t'i s'ki pas haberë se cile është. Po, ka pas rast dhe loj, Bjeron, po e ju mundu dhe me thonë që ka orda, mund e shqit kongë njerë, i këmë thonë njerë nuk e di një kongë tjetër për këndoj për ty, po ta një orda peta, e dinë edhe i këto, jo, deri mod i kur, kur erë, thash mere mikrofonin këno vetë. Edhe u largove e anisim e kesht anima, nuk erë. Ka posë të sirazë të njatë ditër erë, vile, po të regove dhe njerë që jam mundur me qenë presionist edhe me i... Nëse nuk e di që ato të pak të me posë rezervë për erën tjetër, ku dështë që të kërkohet. Okej. Më thonë se ki ndo shta probleme dhe pse të regove që shumicën në rast të vendohet me qenë me nanën ose babën, po... Jo, absolut, edhe bile për atë punë është kërkesat që e thirin bovin dasma në prajinxë privatit i shuja është në më shumë, e kërkojnë që t'jem edhe në për i njën që të regohet njerë, prej orës 12, të ndohet zhanre jemë, zbavice me kongë tjera, rast me rast marrë dhe me thonë edhe DJ-in me vetit mas me e që bodi shka me mirë. Po dhe me thonë se ki problem për shambull edhe në qëfë se në fillim dohet mes është një eks kënktare edhe... Absolut, absolut. Nuk ka kësi... Aje ka programin e vetë, në kom programin të ndërë, me thonë njërë, aje që ka zgjedhë, kom me këndu në dorësëm, aje ka ditë. Ndikush më ka thonë që Albatriti me një dorësëm edhe kare po vatë. Alloj, ves ti pas dollë kovla mikrofonit, ta e se asë. A, ka posë? Të ves ti këpo. Jo, asë, nuk ka ndodhë, a? Që ka njerë për në rinë dhe për në ata qëtë. Mes të pasaj recitu me që. Jo, a ke probu me erë qësë me kongë grepë, kësë në ditë që e ke fute ajo playlista edhe e më nuk ka pak në rapinë. Në ashtë ta kongë treja për shambull, po jo, rap kështu jo, rap jo. Në ashtë ta ma kishë deshtë, me bo diqka, po. Zdi, zmoj, nuk di. Sta dhe në vejpe, na? Më duket është në përgaditje e si për të dasmës Albatriti për vete, a jo? Jo, si vetë, jo. Po maj martu në zdojnë, a mbësën vetë një ma. Ja, ja, po të përvesim. Jo, jo. Të lakën plonë të i e feju, tash... Po, normal që mu martu, po kur ju kalëzaj. I vjenë rani. Tash jem në atë fazën e punës, si unë si egzona, e ko salonin e vetë që punën. Unë tash dhe me thome prej këtë treja, që kanë më atë shumë prej këtë treja. Të pjesa muzikës e atë jep ideja, egzona? Jo, se ti shkon këngëtore, kish mujtë me më thonë diçka, si unë që s'mujmi përzi që i bëm vetë lajë. Se zdi, unë aty edhe ajo zdi në këtë pjesën temë, për e ka dhe një idejnë, dhe është ta mundet me madhonë, ose ma shumë për
për tesha, për të sanë tjera, I zgjede vetë, I kam dy mësust, po, në obë e nonë që me shtok të rrinë. E veshën sonë të kushta ka zvedhë? Sonë të vetë, kushtu si shpejtë. Që më shumë, në të nëmë problemë, pa da të apoth ledrit. Allohi, dhe përshëndes ledrit se bëllë dëst e kam, e që sholë lasëm të të nëjse. A I ka zgjedhë më dikdo. E përshëndes ledrit shumë. Tregove që është kjo faza jo të ku jetu punu mas shumë ti. Po. Jetu marë ma intenzivesht me muzikën, I ki pas një asë periude ku ndështë taj lancëshë një kongë, ma ndi disa muj, nuk puna I kem projekte të reja. Nuk kështë ashtë e pak ma aktiv. Ma pasiv kam qenë të u drejtë. Ma pasiv në projekte, je koncentru në dashmë. Po, edhe në dashmë, po edhe kam disa pun tjera dhe më thonë që I kom pas kështu personalit mijat, edhe vesh ka dalë për dzuash. Edhe... Dhe për pas kena. Jem dhe gjona, edhe... Ku me të mre? Po. Që kjo dritë për mdojë, s'ko me në apëtë dhe ju të emisionet. Filloj, në pak për asë me filloj emisionet, është interesant që jena tek qatë dritë, se gjatë qëtë ku është bërë. Kush pësillet për rogë. Po, Hagia, tha qaj një tek qatë dritë, a zdojnë një sërën, tha për trajnë, dojnë në tonë. Se kja si alicën. Tonë? Po. Ishëm të dosë ma të prejse të s'ki pasë. Kam qenë pak pasë vistarë se kam pasë dhe disa punë të mija personale dhe me thonë nanën pozitive edhe me mbrami që fillova. Nuk arrita me kohë që t'lansoj klipin edhe kongën e resë që tash kongave që është kry. Ku edhe nesër ku me fillu dhe gjerimit e klipit 3 që dhe tjetë në duet bashkë me Erik Loshin nga Shqipria. Amerikon është bashkëpunimi i parë, s'ka parë bashkëpunimi? Po, është bashkëpunimi i parë, kongën në kam bëhë 3 dots. Gjerimet me sigurin Shqipni? Po, me Max Production dhe të bëhën. Po, të regohet dhe më thonë nga arkesa që kom pas kënej, më deshtë me shtypa tjetër dhe më kërkojnë ndështë ta falje dhe fonësa se kam pas shumë SMS dhe mesajët shumë të që më kanë shkru pëse nuk e lanësu këtë verë diçka, se kur dhe të lanësën kongën. Të regohet që nesër kam gjeru klipi, besej që branda javës dhe të lanësaj. Sigurisht këmë e kanë edhe projekti vetëm që këmë e pas jo, të rinë përfundim të kësaj sezone? Kjo është, të më thonë, po dhe të vjen edhe një duet tjetër dhe tjetë këngëtare, kam e pas edhe një balat, veç e kam gati, edhe ato. Pasi që lansohet, të më thonë, projekti I ri tash me Erikun, dhe të lansohet brenda mujit, që dhe të vjen mujt arshëm, dhe të lansohet edhe balada, bashkë me klip. Tregona pak për zgjedhjen ose që shërë të rritë e bashkëpunimet me Erikon? Ka qenë... Kur ke ideja, më saktësht? Ideja ka qenë Eriku, dhe me thonë, për gjithë shka ka qenë iniciatori I kësaj pune. Ajë më kaftu që të bashkëpunej bashkë me në kongën e ti tre. Kom pranu dhe gjithë shka ka qenë ideja Max Production edhe Eriku, të unë jam mësafir atë. Që bidhojnë guest. Guest. Mësafir. Fëtë që përshkruin atë. Po, qa se, fitim. Fitim. Okej, edhe kush tri dojtës ta që është për kujdes për kongën? Klidi Bahiti është që ka bo kongën, në më thonë ata janë tri dojtës me Flori, Klidi Bahiti, bashkë me Vikun, në dhe në prej shpis tyre është. A I emri tjetër I këngëtarës që tregove që të do të keshë? Gjithë mund e keni posë. Ekskluzivitet, se që thonë shtjellë që gja fjallë. Jo, të portë edhe keni me posë. Tash jo? Tash jo, se... E sonë të qka keme ekskluzive për te, se... Kërë në kalume, kur të kom pasë në bëmbën, e ti që ekzonë në kemi thirë telefon, kemi full pak me ta, se përgutohet, bashkë edhe me Nusretin. Apo do në me të befasu na, apo na befasan të me në I lajmë. Me qëfar lojmi, bre, atë qisha. Jesë, s'kom na I lajmë, halo, kështu... Po mosu në befasat e se s'kom. Ja, ja, kur zjo. Vec, e di, besej që edhe shumusim dështa dhe mbojnë me në atë periudën kur u fejuve. Kur e përmende këtë ekskluzivitetin, më kujtu që na për një men kemi pasë edhe si lajmë, edhe ekzonën e kemi pasë në lidit telefonike. Di që keni qenë të parë, besej që I parë dhe fotografia dhe keni lansu fotografin atë natë kër e fejuve, drejt. Qështë I keni edhe projekte që I këmë posë gjithë mund të parë atë jo.
Se gjithmonë shtëpia e madhe. Po. Vesh kanopit kallëzova ju kak punë, s'ko me salë shumë. Diçka ka një punë duke që po flasim për të në unisë me ardhë. Të tash me helikoptera vi marrë. Po, që të tjeve që dhimi. Për tukë. A ku anë i kërkes të veçant e këzona për ditën e veçant të jetës që e ka gjithdo qeftë? Normal që kërkesat të gratë nalën korë. Po, të regohë dhe njerë jena në atë fazën e punës bleron, nuk kena vendosë diçka për shumë dhe për martesës e diçka, jena të fokusu në punë, të regohë dhe njerë se në aronë. Exo. Shka, po. Exo, i kësha kërku folje dhe shikuzi dhe gjithë panza, se palago. Qështë për të gjohë, fjallë të shokë. Koza po është, ke? Ata mësë shumë afer. Shkoj, ke, dhe me knejo. Se dhe njështë njështë shumë afer qëllit. Në moje. Edhe... Tregova bleron që nga fokusu në punë. Edhe me thonë e ko salonin që i bëm vetlat atu. Qështë duke punë në ta. Nuk e kena mendu. Do me thonë pjallet e mija kënë këto që do të realizoj shumë shpejt. Tregova që i baladave që është kry. Cila është bërë nga virusi. Plani më i ofertë është, do me thonë, dueti që të da lansojnë bashkë me Erik Loshin. Që kjo ke që ju kalëzoha, se alo su dalë, po e këshin qitë në portale dhe i të reguva së t'ju me frejnë të parë që e kom bashkë me ta. Ke i përfirmove. Ok, mi shumë. Po shkësoj që ka me të shku në barë gjërimi edhe ndështë asë ka me uvënu procesi i montajës edhe? Nesër, jënë, po gjithë mund pa ushty një ditë, këto nuk bëhet, po besej që shumë shpejt kam u lansu. Po prisin, kujna me ndonë që i ke përndzo mas shumë të? Kështu në pomi më thojnë mamas e kur të foli një strytit. Mirë? Një strytit s'ka që ashtu. Ka një fartoni ajë në veti, pos. A të në punoj mimikës e nëj shpehje që e përndonës në shpeshë? Jo, për shambull gabimet kër i bëj, vesh Albi që më thira, në shdo Albi. E po, shtë zakonisht, ue, kësha adin, shuj, e kur të thejnë aknej, se vre, qëtë. Kështë e kur zonë s'ka ndonë, qëka tjetër po pysin, se mandri po thojnë s'pëna i letë zani pyti. Edhe mu më ka nërë dhe pyti, visara për nëjë kënë një kongë. Unë e sem për më të mësët se kam pak problemi me... Po, për s'ke pas më rami. Ke pas që ashtë është. Nëse ti përndovit ke poshu pak, në mund është ti? Po pysim ty për prej te e bëdoj një kong. Oke. Dhe... Teme se je për me të më një kong. Se tash kanë një ditë plët. Për shumë ka thot qika qika, hajtë këna je edhe pak. Dhe dhe dhe. Shumë. Cële është ma shumë që e kanë kërku? Ma shumë të janë? Këshira kanë qitë bakshesh e lajtë se lajtë. Qirëm të dhe kanë qitë bakshesh që ato pekme. Gjero logarisë, me të shumë direkt në bankë. Po, se pak a i gore. Po, me zarë pak shtë. Po, si ndarës, ma të vi. Cila me ndonë që o konga që... Ma suksesme një të nësojë. Konga ma suksesme ka që i bashkëpunimi me Florit që këna posë Tequila Vava. Ka qenë edhe konga edhe pak, që i bëllqenë edhe Visarit. Edhe pak ka pas një sukses edhe në Shqipni, dhe më thonë, edhe në Kosovë. Në Maqedoni, kudo që kom shku e kanë kërku shumë edhe kongën sasa. A sa vite u konë, konga, më i me thonë që edhe sëde i kërkuj kudo që shkaj gjithmonë. Edhe është aje që kam reportuarë të parën, baladën. Me njës me qëta. Po ma, mas shumë di u konë, konga edhe pak. Me shumë. Nësar, apo ledzojnë, apo vazhdojone me pytjet e mija? Të shkluar anë me. Në, a të ndojnë të këmë kongën edhe paka jo, asë këtën? Jo, më rëkë në i qyshja. Ok. Edhe pak, edhe pak, të më duash, ti edhe pak, o pak. A që shtu pe lirë mas të ja? Po lirë, të kemo. Po lirë, a lirë shpesh është ta? Ja, ja, për ty e lirë dhe. A të karo me e në mikrofonu, po thotë... Donë ki, tuk në? Po, më karo. Ka ndodhë, ha? Ka ndodhë, se u konë, vëvisar, mikrofoni me kabull. Edhe, momentit që e marë mikrofonin, nuk e kumë posë që kabla më shkojte kohën pusht edhe ku ngrejt, me kohën vetë.
Tu ishi të hapin edhe më karo poshtë. Po shëqërukon terë se kam po. Ndë që kam po për bora. Po, ku më kanë duhet pili ato dyherë. Tash kënoj veç me mikrofon valore. Shumice në mësotogrë, ose... Shumë repotu. Cool. Harë me gjatë të në tajlë të këptera. Po me sigurit që ka orë dhe zëvenës presidenti. Po e ku, janë për neve e ndarë ku. Normal që përse ta, ku e ku më kronë. Ta sigur ta. S'kam prej kronë. Vazhdojmë, ato pytin tua që i kemë me. Ok, po, unë deshta me full pak për e di që e kemi diskutu edhe kur ke qenë me babi në mision. Kur ke qenë pak maj vogël ka shkolla e mesme, tregoj, e di që ka tregu unë një sretit që nuk ke qenë fort kështu të bashkë edhe prej djemve maturt, e që i bëm veç detyrat e shpise, po tregojnë ati na i dënim shumë të rëndë, po e the, maj rëndë që ta ka bu babi, ose edhe mami pse ju? Mami t'i komik, babi s'ko bujt ola. Po s'qe të gjithë migra, jo kërrit, jo me dal, jo kona jo koha atërë në adolescent. Po kona me keqë, këse kur dënej keme nej 2 ditë në shpe u konë me arona. Mos me dal, s'ki me dal, se i të bo probleme, i kështu. Po për fatë mira, jo kona një periudë adolescentës, dhe me thonë, 15-16 vjeqare. Ka ndodhë një herë, jo t'ashtë pëdal, për pëdal me punë. Tash vë dalë me mision, tash me në nëshkrim vë dalë. Jo, se ndodhë po dalire dhe për qefë. Dhe të me dalë për qefë, nuk ka bo krytë si të panë, vështë një shtokë, përna vëjnë dengë për muzikës. Po jo, normal që dalë, normal që dalë edhe në shesni. Po kur është sezona, ma pak lirëm, se po jem e mbramit ndryshme. Një ditë që e gjejtë lirë, mundona me pushu qa ditë. Po edhe me gjejtë kopa, me shokë, me dalë. A të ka ndodh me qenë të jetë në rrugë me egzonën edhe me taku një simpati të ndërë shumë për mati? Në së është të ndërë. Se? Këtë kena pas simpatia, më që ka një. Këtë i kamerën që anë e shumë. Ju e kena nalë, nuk jena di. Po e di. Po e di që një zërë. Ma betë, më dojmë. A është për qenë? Dhe më të regu drejtë, jo. Shumë i sinqertë për bona. Nuk është që është botën e muzikës, të showbizit dhe gjithë shka, edhe i pranën pa problema ato, se e kom të mirë. Po, jo, nuk më ka ndodhë, se simpatiqë. Edhe femën që e du është kjo, që e vëm tash në gra. Ok, mirë shumë. Për ndyshe, tregove që ndodhë me normal që dele dhe me shosnin të ande. Rethu i të shosnis, ka edhe kolegë në të njëtën ko, po ka edhe njerës cilët nuk janë në botën e muzikës heq. Edhe me kolegë kam në më thonë, se sidomos tash në sezon jemi vazhdimisht me kolegë. Në për mbrami, dalëm bashkë, mas mbrami, zakonisht jemi bashkë. Po edhe me shokë jashtë profesionit, për shamë në shokë e kam ka spital, tjetër ndërtimtari që rrima shumë e ta. Po edhe në shumicën e rastëve, mu puna më lidhë me kolegët e mi. Se është muzika që nga bashkan, mbramit në ndryshme. Muj me thonë që 50-50 jam edhe me kolegë, edhe me këta anën tjetër që janë biznes tjetër. A kona e amërë të stradë dhe që Albatriti nuk komunikon? Përdoj arsyje se ta shkrejt në shkasë? Që nuk flasë me në njënë, jo, me gjithë flasë. Këtë në kërë s'ki posë kësi? Që është dinë me ndodhë në njërë? Ja, nuk po pasës të ja. Ka rast për shamë lajmë bromi se diqka që ka posë në keqë kuptim program. Po, personalës e po, jo, nuk është e. Gjatë orarit për shamë sa duhet, kush duhet me dalë ose diqka, po kur nuk ka posë, gjithë morim konë tolerant në të punë. Se njështë kanë orë me në angu me u knasë, cili deli pari ose i dyjtë nuk është problemë në ju më konë në të punë gjithë morim. Ma toleranti, po gjithë mund këm kalu mirë, i kam shumë mirë mardhonit me gjithë, dhe kam qefë se cili që arrinë, në më thonë, dhe kalon mirë me një venë në gëzona, se dhënë këm e kalu në qatë venë mirë, këmuni mirë edhe gjitha. Në këtë menim edhe këtë pikësinim për vete, e kam të se cili kolegi shola më majët i më rrinë, edhe kanë sukses maksimal. Dhe tretë, po më interesën me cilin kam të qesin ma të shumë t'i bakshesh. Zëti shpijës të rritë njëra. Mirë, sa e rekënën gjatë dasmës? Vëtër. Si visar.
Uaj, zëtë i shpisë, ku jeni, he? Tani të rritira, hajde jo jerë. Oke, buke, aksë. Sa shifra, ma mëne? Na mu pojnë hajgarëve që mo, se jenë dhe për masë, që po thujnë për një me, keni? Psa, së pata për një me? Ne, po ta për një me, këzë po. Pësë po bërë më qenë. Sa shifra, ma mëne, bakëshishet? 10.000 euro! Qa po thujnë, bre? Shifra, ma mëne, bakëshishet, a? A di që është? Cila shqipër është më e madhja për mua që u kam. Tu i duan trokitjeve këtu atë. Jo, seriozisht nuk kanë numër ato se në muzikën apo me zemër dhe du me zemër. Nuk ka të bëj absolut ajo, nuk ndikon ajo. Krejt bota punon për para. Ajo kuptohet. Po muzikën e du e bëj me zemër, po më e mira është kur në fund të thotë faleminderit se na ndoshën knasën dhe jena shumë happy që thonë që kena kalu mirë. Po që po kalujnë mirë e vrenë edhe në bakëshesh, se mos një pëllqy që është po kënanë nuk t'lenë kërkush asë një bakëshesh. Jo, ato, të one nuk është aja pjesë shumë e frekuentu me bakëshishit, se one kalzoha këne kongë zbavice. Êshtë tjetër, dhe me thonë është pjesë e 12-ve dhe njo, ku jenë zdupci, zdupci, ato të bakëshishë vi ku ndonim për jashtë. Rinja jenë të one ma shumë, e nuk ka. Bakëshishe që këm posë, kam posë më kam pru lullë, ose CD-në tem, që ngojnë, ose ka posë fotografi që më kam pru me fotografi të mija, dhe më thonë që kam boni loj kolajë, fotografive, dhe më thonë, mu më knasin që të qëtë vësena. Ato jenë që më knasin më të shumë ti, kështu që ato farë, bakëshishe këto farë. Kënë e ki pasi dollë, kur ke qenë fmi, edhe kur ke me ndu me më marë si rëzisht muzikën? Këntarve, këtu po flet? Po, vendor. Vendor. Pës babit. Vendor. Mu më ka pëlqyra më ta në krasni që qyshka këndu. Gjithmonë muzikë që e ka bo, baladat e ti më ka me qyshëm. Edhe baladat e ti, këngët e ti, shumë e ri, kër i më kone i këmë këndu, dhe më thonë. Ato dridhjet, ato që i bërnaj, a i më ka pëlqyra, dhe më thonë, shumë se ka zonë ma perfekt që është. Që i dhojë na jaqenis, ta mënë që është duhet. Ato baladat e ti, ato kam pëlqyra shumë. Mu i me tonë që da ju kam. Tratarën e ka pas, që u konë hitë edhe është hitë. Definitive është po, hajda. Tratarja. Kushe ka tratitve? Tash s'ka mujt me zonë halo, po. Albatret, jemi në minutën e fundit. U son shpejt, shkaj. E di që ki pak një pridje kështu të imitimet edhe qoftë në gjeste, qoftë në... me shprejhje të artistve, kolegve, ndoshta dhe shukve të tu. Po. Po i kam. E përmbyllim e një. Me cëllën bëdëm, bre. Po i kam, kam. Bëne një miks. Vesh të kalëzëm të kujna dhe pëmunona me bobi shka. A ka një këkis? Të kujna me bobi sa? Di, jo, në... Ju dy për shambull kur buoni bashk? Gabinut a irëm karastis të këmponi, arë? Pak. Më ke po kërë në konë bashk, këmë doke. Po bashk. Në qizime. Në qizime që në konë. Dhe dhe lobi u konë atë afer. Që të fëllët. Kësëve Shqipërisë. Labin, edhe kom jaran edhe po duvis edhe një detaj me përmen për Labin e Tahirin se në fillim karierës nuk më karo me cik edhe me përmen kërkon e po du tash me përmen Labi ka qenë aj që më ka ndimu shumë më ka përkra po thuj se 20-30 mbrëmje më ka me ta bashk dhe më thoni ku më pas 18-19 vjetë kër është dollë albumi parë. Mbramit më të mira, kam qenë me Labin, Labi ka insistu që edhe në më konë, bashkë me ta. Këna galu shumë mirë dhe jam falendëru së gjithë mund për këtë punë. Atë sa bënë mirë, ka bënë mirë dhe atëherë, pëse se dhe Babi një kojë ka ndimu Labin në Tahirit, dhe Labi ka këthy të më thonë me të njëtën monedhë që thonë, dhe unë, po nuk e ka bënë pëse tash Babi ka bënë, po e ka bënë se, e këdhe këna posë një bashkëpunim mirë, edhe këna posë një shëshnit mirë, edhe kemë një shështë një shumë të mirë dhe kjo ka qenë nuk du mja u pas njerë për atë punë dhe për mena tash. Edhe nash të mlejo ndë njerë me full në e fjollë sa je din. Edhe për shëndes dhe lomin shumë. Edhe vetë faktë që pas një najtë, po, definitivisht po, edhe keni najtë një ko shumë gjatë, ka bu mja mësu këto detajet e bugla në të shprehurit. Është i zonë kësë më atë. Si pëse të dhe mësujmë detajet e njënë i tjetë. Tja? Po, se di? Unë në visarin këm nejtë, për shambull. Për shambull,
Edhe mu? Unë me visorin kum nejt, ne kena me një gisht dhe me një diçka që shtoj, kena një detaj. Si dhe mos këtë akum i kishe... Këj e mërët ti, se i kena po të plo, ka njerë të full që shtu të shkretu e të anë e na. Ta më nga ka me e cike, jes, me të nani... Mërë krye me lobin, kuj, falemderit shumë e ndjekim ka nga në Alba Tret Muqicit. Po. Falemderit. Jo. E për lobin, po këtër se e njësë. Me lobin e të tajiri. Qimë, fa? Kosovë, Rizaj, Shqipnis. Ti visterë që më këqirë. Unë jëmë këtë të si e që. Kikrik. Përshëndes lobin shumë. Falënderit shumë. Falënderit për ju. E përmbyllim këtë bisedë shumë të lezetshme me Alba Tritin, me këngën e ti të fundit, derisa të lanson projektin me Erik Voshin. Shumë shpejt.